Allahun Dhul Gjelal gjithnjë e falenderojmë dhe vetëm prej ti ndim dhe falje të mirë fillt gjithnjë kërkojmë. I madhi Allah, sikur në këtë moment gjumaje, ditë bajrami, ditë Ramazani, e ditë e rëndëmt nga gjutë, zemrat dhe veprat e tona je gjithmoni falenderum. Po me thekst veçant në çdo moment gjumaje, i madhi Allah të falenderojmë për imanin e pastër që kem bjell në zemrat e tona, iman që jep shije, jetës ton, punës ton, veprimtarisë ton, dynjas ton, e jemi të bindur se do t'i japësh edhe ahiretit ton. Të falenderojmë i madhi Allah Dhul Gjelal, që na i pastrove gjoksa ton nga çdo inat e urrejtje e zili, e na i mbushe për plot dashuri. Të falenderojmë i madhi Allah që koka tona i mbushe me njohuri të pastërta, të dobishme për vetën ton, familjen ton, shoqrin ton, fen ton, kombin ton dhe mbar njerëzin. Të falenderojmë i madhi Allah që na dhurove prend, që na dhurove bashkëshorte, që na dhurove evlad e që na furnizon në çdo ditë dhe në çdo natë, edhe kur ndoshta nuk jemi dhe aq meritor. Për shëndetjet selamat qofshin për Muhammed Mustafan, mësusi njerëzis, ambasadori rruzullit toksor, doktor i zemrave tona. Të dashurit e mi, vëllëzër dhe ju motra, para pak ditësh për cjellëm një muaj që kalon shumë për shtypje të mdha dhe të papërshkruara në zemra tona dhe në mendje tona. Pasi u përshëndetëm me këtë muaj, dali në pa dy grupe të njerëzish. Ata që u angazhuan gjatë muaj të Ramazanit, e duhet t'i urojmë, e inkurajojmë, e ata të cilët ndoshta e neglizhuan me qëllim, me automatizëm duhet t'i ngushëllojmë. Nuk është çudi nëse ngjitesh në maje dhe kulminacionin më të lartë e ke arrit edhe në Ramazan, sepse Ramazani këtë qëllim e ka në ngritjen, vetëdijen, në piedestale më të larta të faktorit njeri. Çudi është dhe mirësi e madhe është të qëndrojsh në këto pozita të larta edhe pas Ramazanit. Ramazani ka qenë një kurs, një mujor prapa perdeve. Tani veç fillon shfaqja, balafaqimi i të vërtetës të Ramazanit me realitetin e dynjas. Ramazani nuk është muj, apo Ramazani është muj shumë i madh, mirë po nuk është muj që e adhurojmë. Nata e kadrit është natë shumë e madhe me vlerë, mirë po nuk është natë që adhurojmë. Ne adhurojmë Zotin e gjitha muajve, e gjitha ditëve, e gjitha netëve dhe gjitha momenteve. Ramazani shkën e vjen, Zoti gjithmonë mbet, ati që u fshmi falë. Për këtë dashurit e mi, kur vdiq Muhammed Mustafaja, edhe besimtarët ishin me një farforme, nëse lejohet me thonë, të hipnotizum nga i tina. Dhe nuk ju ka shku mendja se ky njeri ka me ndru jetë, edhe pse jetë kuranori i ka zbrit dhe i ka thonë, o Muhammed, ti ki me vdekë edhe tjertë kanë me vdekën. Kur u hap lajmi, Hazreti Omeri mor shpatën në dorë dhe dulë, të vallaj atë njeri që e ndëgjaj duke thonë se ka vdekë profeti, kam ja hi kokën. E në naman, në njerin nga namazet, Hazreti Ebu Bekri u ngrit para masës dhe e lexoj ajetin kuranor që dhe Muhamedi ka me vdekë. Hazreti Omeri tha, vallaj, unë jam hafizi Kuranit,
Po më duket që për herën e parë jam duke ndëgju këtë ajet. Dhe tha Hazreti Ebu Bekri, kush e ka adhuru Muhammedin, Muhammedi vdiq, kush e ka adhuru besu Zotin, Zoti është i gjallë, i pavdekshëm, le të vazhdoj në besim dhe në adhurim. Edhe ne themi, kush e ka adhuru Ramazanin, iku Ramazani, kush e ka besu dhe adhuru Zotin, le të vazhdojnë vazhdimisht, sa jashtë i gjallë i pavdekshmi. Do shurit e mi, agjerimi obligua për ta frenu, e për ta kontrolu njeri ju, apo çdo njeri e pshin e vetë, sidomos në këto ditë provash, në këto ditë sfidash nga më të ndryshmet, që me qëndru i pastërt, a shumë vështirë. Mos u bëni, thojnë ulemaja, si kur ajo plaka e Mekës, e cila për çdo muj e përgadit ke nga një qëllim, e kur e përfundoj ke, për pak minuta, filloj ke dhe e prish ke krejt. Mos u bëni si kur kjo plaka që për një muj, neve kemi ndërtu, formu, lidhjen e kemi kriju me Zotin, kemi shtri rjetin me njerëz, jemi socializu, kemi fal, kemi mirë kuptu njëni tjetrin, kemi ndimu njëni tjetrin, kemi vizitu njëni tjetrin. E me arë këtë ditët e para, dhe na tash me fillu edhe me i shkatru atë shka e kemi ndërtu. Doshurit e mi, çdo njëri prej neve mendon dhe bën përpjekje me dita ma ka pranu Zotë Gjeleshanu apo ju, janë disa shenja, 4. E para është, e mira të qanë në të mirë. Ai që ka bërë mirë në Ramazan, nëse është duke vazhdu me të mirë edhe pas Ramazanit, shenja e para është Zotë Dhul Gjelalja ka pranu. E dyta, nëse në Ramazan ka qenë falenderusë, nëse është edhe sëd, edhe tutje, gjithmonë falenderus, shaja dyta është që Zoti ja ka pranua gjërimin. E treta, nëse ka kaplu një farë frige, ku me dita e kam kry bolshëm, mjaftushëm, aja kam dhonë formën e meritum Ramazanit, e kemi këtë breng këtë dit, le të vazhdojnë me këtë breng, sa është e tretë që Zoti Dhul Gjelalja ka pranu Ramazanin, dhe e katërta, kush agjeron 6 ditët e Shevalit. Shevali ka filluar prej ditës së parë të Fitr Bajramit. Kush vazhdon me i agjeru 6 ditët e Shevalit, ka thonë profeti Muhammed alayhi salatu wassalam, kush e ka agjeru Ramazanin dhe vazhdon me 6 ditët e Shevalit, e ka shpërblimin e agjerimit të një vitit komplet, sepse për agjerim Allahu shpërblen sa 10 muj me pas qenë agjerushëm, për 6 dit Shevalit është sa 2 muj e 5 dit janë të ndaluara për me u agjeru, është dita e parë e këti Fitr Bajramit dhe 4 ditët e Kurban Bajramit janë të ndaluara me u agjeruen. E kush e agjeron Ramazanin dhe e pason me 6 ditët e Shevalit, e merr shpërblimin si kur me pas agjeru tër vitin. Të dashurit e mi vëllezër dhe ju motra, ne ndëgjojmë mesazhet nga profeti Muhammed se hyri në xhennet një person sepse i fal ke 2 rekate pas çdo herit që marr ke abdes. Çka vepre ka qenë në xhennet? Hyrin në zjarr sepse kur krynte nevojën nuk ishte i kujdesshëm me rrobat e veta. Shumë të vogla timta, ama kanë peshë të madhe. Hyrin në xhennet sepse ushqente një kafsh, një hajvanat, një qene ushqeju me ujë. Hyrin në xhennet e hyrin në zjarr sepse mbylli dhe e izolaj një mace, as nuk e la të lirë për dal, po as nuk i ofroj ushqim për të ngron. Doshurit e mi, duhet kemi shumë kujdes në këtë çështje shumë të imta, po kanë vlerë të madhe. Na kemi mundësi çdo herë
kur të marrë me abdes me i falë dy rekate. Shpesh nga gjemati ynë edhe nga ne hoxhëllarët, masit marrë me abdes edhe izme një cigare edhe izme. Shumë letë është me i falë dy rekate, ka hinë gjenet vëshme që të vej për që e ka bon. Në shpia për në fush, në gjamia për ku do që të gjindësh me i falën dy rekate. A shumë do thotë madhore. Do shurit e mi, njëra nga lutje të Hazreti Omerit, Allahu qofti i kënaqur me të thejke, o Zot, na ruaj nga paaftësia e njerëzve të mirë dhe nga guximi i njerëzve të lekë. Kemi dalë pas Ramazanit, e do dalë me intelektual të meqëm, të aftë dhe të guximshëm. Mirë po, e thejke, o Zot, na ruaj nga guximi njeriu të legë. Ka dalë pa Ramazanit, ash guximtar, ama i legë. Lëndan e shkatran, do të thot mos dhe njerës. Njeriu i mirë dhe i pa aftë, ash fatkeqësi. Njeriu i legë dhe i guximshëm, përsëri ash fatkeqësi. Gjatë gjithë historisë ka pasur njerës të mirë, por fatkeqësisht, por fatkeqësia e kohës moderne është që njerëzit e mirë nuk po janë të aftë dhe nuk po tregojnë të guximshëm. Dhe në pa, po i kemi njerëzit e legë, po të guximshëm. Dhe dikush po e merë përshtypje se në këtë vend nuk ka njerëz të aftë dhe nuk ka njerëz të mirë. Dhe krejt në fond, dashurit e mi, është transmetuar nga Ebu Musa el-Eshariu, Allahu qofti kënaqur me të, se profeti Muhammed alayhi salatu wassalam ka vizituar një njeri në shkretir. Dhe aq mirë ka prit ai shkretirës dhe ka gostit Muhammedin alayhi salatu wassalam, saqë thot, jam turpëruar nga respekti tina. Dhe pasi kam përfundu nejën të aj, i kam thonë, o njeri mirë, kur të zbretësh në qytet, kur të vish në Medine, të lutëm, më lajmëro, edhe onë po kam dëshirë me të gostit. Sa bukur dashurit e mi, nëse dikusht ka respektu, mos harra respektaje, Muhammed Mustafaja sallallahu aleyhi wasallam e ka liru prej burgut, prej rëbrije, e ka liruan prej ekzekutimit, edhe pse e ka merituan njeriun që një ja ka bon një të mirë Muhammedit aleyhi sallatu wasallam. Vesh një të mirë ja ka bon, ama atjerat e ka përsekutuat, gjithë shka i ka bon, ama kër e ka kujtu të mirën e ti, i ka thonë i lirje. Erë këj personi një ditë në Medine në qytet, e shkojtë Rasulullahi. U gëzu pa mas Rasulullahi, qka pat i servaj, mirë për në fund të tha, kërko qka duhet, dhe qka dush, ka më dhonë. Tha ma jep një deve dhe diso dele. Profeti tha jep një, a mo tha u tregu shumë i paftë. E, Rasulullahi ishtu të thonë, kërko qka dush, ma jep një deve dhe disa dele. Tha u kriju, u tregu, tha shumë i paft, bile ma i paft se plakat e Beni Israelit. Tha që është puna e plakës e Beni Israelit? Tha kur Hazreti Musa do i keme dal nga Egjipti, do i keme ik prej Egjiptit, u sjelke në mjegull, nuk mu i keme gjetë rrugën për me dal. Deri sa u lëdhën krejt, njerin nga shokët i tha Hazreti Musa, na nuk mujna me dal, asti asna prej Egjiptit. Tha sepse, Hazreti Jusufi a.s. ka thonë kur dilni prej Egjiptit, mos më malon mu kufu më në këtu. O doshurit e mi, Islamin a urnën, të njerëzit e zëmt, mos jetani. Të njerëzit i njerant, mos jetani. Ta i vend ku nuk ka mjekësi, mos jetani. Ta i vend ku nuk ka zhvillim, mos jetani. Ta ata njerë që nuk vlerësohesh, nuk ndërohesh, nuk qmohesh, mas jetani, shkani bëni biznisin, jetani, shijane jetën, aty ku ndërohesh e vlerësohesh, aty ku qmohesh, edhe të njëtën ko paguhesh, aty shko bëni jetën. Tha mua, jështë vetëm kështu, edhe gjenazën më ma jek për këti venit.
Pas mujt me dal, pa e morë gjenë. Tha, po kush e din, vorën e Hazreti Jusufit. Tha, është një plak. Shku në gjetën plakën. Tha, po, tha e di. Tha, i loke të regom. Tha, jo, vëllaj, s'po ta të regoj. O, i loke, tha, më të regu. Tha, jo, tha, unë e kam një kërkes. Valla, bila, tha, unë jam e vetme që e di. Pa ma realizuat kërkes, nuk ta të regoj vorën. Tha, cila është kërkesa? Tha, më më garantu tash. Se ti fol me Zotin. Më më garantu tash që në botën tjetër ke më marë për dore, më më shtin gjenet. Tha, s'moj me realizu. Ja, s'ta të regoj. Deri sa është bind Hazreti Musa dhe Allahu Dhul Gjelali ka zbrit Gjebrail e min dhe i ka thonë, o Hazreti Musa, premtoj kësaj plakës se ti do t'jesh ajë ajë që ki me marë për dore dhe me fut në gjenet. Nëse dënë me dalë për Egjiptit, tha po o Zotë, ja dha premtimin lokës dhe lokja shkoj dhe tregoj, e morën ku fomën Hazreti Jusufit dhe tregojt u bo dritë, ndriqem për rrugën dhe dolen me letësi nga Egjipti. Doshurit e mi, këto ditë bajrami, tjeni të vëmendshëm dhe të kujdesshëm, mos u tregoni të paaft dhe mosu vetë knaqni me pak, kërkoni Zotit shumë. Ashtu qysh nga ka thonë, kur të më kërkoni mu, lutë në, gjenë në të lë firdosin, matë lartin, kjo ashtë sepse Zotit ati i kufsh mi falë, që nuk i mungën asë gjo, jemi duke ju drejtu me këtë lutje. Ishala Zotin a i këtë pranu, e ishala Zotin a i këtë mundësu këtë ditë bajrami, me shiju, knaqësinë e takimeve, bisedave, urimeve, ushqimeve, veshjeve, rregullimin e shtëpijave tona, porçeve tona, infrastrukturës tona për gjithësi, për ta dhënë pasqyrën më të mirë të një besimtari, elhamdulillahi rabbil alamin.